Kemi mbritur në një rubrik tjetër, të cilën ne kemi tituluar Pyetjet e jetës. Andaj eftojmë jetën që të vinë në skenë. Virus, qa po shikon ashtu? Qa po shikon ashtu? Ku? Jeta pra është bashkëprezentuesja ime, e cila ka një rubrik me pyetje pikante për ju. Sot që nga bërë më e bukur se të gjitha herët. Faleminderit. Dhe besoj që edhe pyetjet e ka ma pikante se herave tjera. Me këtë do të filloj jeta? Me Ilirën. Cila është poezia jote, të cilën nuk do doje ta kishe shkruar? Pyetje shumë e vështirë. Këshilla vetës. E keni poezi këshilla vetës? Po. Se nuk do ta shkruaje? Ta shkruaja ndryshe. A ne shkruaje këshilla vetës 2. Po. Ndro. Nëse do duhej të zgjedhje ndërmjet vetonit dhe poezisë, kënd do ta zgjedhje? Poezinë. Kaq thjesht? Po. Ku je veton, ndëgjoje që apo thot. Bujar, cilat janë tri gjërat pa të cilat nuk do t'a paramendoje jetën? Realisht, dhe a arë dhe miku, janë tri margaritarët që bashkë me linën i kemi ba. Do me thonë, tre fëmijët e tu. Qëfar të ka tërhequr tek Milinda që të ka bërë të dashurosh? Zgjuarësia e saj, mirësjellja e saj, edhe natyrisht aftësia e saj për të na bërë për vete. Faleminderit. Nasar, cilën nga këngët e tua ja ke kushtuar një personi dhe pse? Këngën Nëse kthehem, është këngë kushtuar bashkëshortësime në atë kohë kur unë jetoja në Gjermani dhe ende ishim vetëm duke kaluar, pra nuk ishim së bashku dhe këngën ja kushtova saj pikrisht me shpresën se një ditë do të jemi së bashku. Në përspote, je i shoqëruar me vajza të bukura. A është e vërtetë se të ka xhelozuar bashkëshortja? Po, është shumë e vërtetë. Kur ke qenë manzor, me cilin spot? E kishim një videoklip të gjiruar në Macedoni dhe ishte ajo modelja cilja luen të rol në ishte Macedone. Dhe e kishim disa skena cilet në kohën kur unë e bisha në prehrin e saj dhe ajo me përgvel të flukt. Dhe pastaj kur shkum me pa spotin ishte bashkëshortja me mu edhe i hini ati Macedone tha nga minuta 1.23 deri në minuta 1.27 tha du të me prej këto ajo Macedone dhe shpërzdyti me po dhe një rezhi një skenar të ri edhe me zvoglu skenat. Mderit. Për sa para, do të luaj në një film pornografik dhe cila është aktora që do të dëshiroje për partnere? Po, adiv, jetojmë në kohë kur s'ka shumë pare, kështu që edhe me pa... Për sa para? Po, sot ka produksioni qaqë. Kryzorja pa pare nuk bënë. Profesionin tonë s'bënë me ushtru pa pare. Kështu, sot që lojnë qaqë bënë. E me cilën aktore? Nuk është në zgjedhjen time, do më thonë është produksioni, është producente e që e zgjedh aktoren, më vishkoj luj. Po ty, cila kështë do është ti? Nëse të pytë produksionin? Pa, nëse më pytë produksionin, kësha me zgjedh... Nuk kam emën, po kështu që... Do të me pas një listë. Po pa tjetër që po. Nese, këto ishin përgjigje kështu... Sigurisht, aj felën, mas ne kishme u bon nishit, dyshit, 18, 17, kështu që ka venë për shumë. Cili është aktori dhe aktoria më i dobët, të më të cilën ke luajtë në shfaqe apo në film? Aktori më i dobët, jam unë, që kum lujt me ekipin. Aktoria më i dobët,
Së di, nuk ka aktor të dobët dhe jo dobët. Përsa është si puna e bukës, nuk ka buk të ligë. Ka punun e mirë, deri dikon edhe francezja, si të gata. Kështu që... unë konsideroj që aktori mirë të bën energjia që ti e për, për ekipin. Nëse ka, s'po du mja për me nëmnin, po është një aktore shumë e mirë të na, ti për e mirë, shumë e vlerësume, shumë e pagume për punën që le në bën, po kur s'kësha pas shef me punu me ta. Se pëse ka energjin e keqe, jo. Kush është? Cila është, duhet me përmen. Faleminderës, ju nuk e përmen. Se babën e saj e kam shok. Qështë është ajo? Thuje. Thuje. Sovjetikon është ta mujë mjetë që nuk. Babën e saj e kam shok, më djenë keqë. Po, së në rezisht e ka energjinë e keqë. Po, tërhiqemi. Luljeta, cili është balerini shqiptar më tërheqës, më të cilin do dojë të kaloj një natë pasionante? Sa pitje bukur. Në fakt, balerin tërheqës ka shumë. Se balerinët vetë, fiziku i balerinëve duhet me qenë shumë kontrol me pasja gjithë kohës. Edhe të më thënë me ushtrime fizike, po edhe me palestër me mbajtja gjithë kohës në vi trupin, po nuk e kisha vequ dikë, ndoshta edhe se kam mendu në atë mënyrë, a me bashkëpunu, ndoshta në aspektin profesional. Me bashkëpunu me gjithë, po. I kërështë, po. Me bashkëpunu është tjetër gjë, ndërsa për një natë pasionante, ndoshta nuk kisha preferu balerinë. Okay. Një natë para premierës së shfaqjes ke pësuar aksident. A dyshon se partneri jot i vallëzimit të ka lëshuar qëllimisht? Jo, në fakt ishte emocioni për bashkët, ndoshta i stresi i para premierës, si ka me dalë gjitha kjo. Edhe kjo ishte arsyeja, domethënë thjesht ai stresi edhe nuk arritëm dot me pas atë bashkëveprimin njësoj, edhe ndoshta ajo, se qëllimisht jo, se normalisht ne mundomi me bë punën sa më mirë që është, që nuk është vetëm fytyra ti ose fytyra ime që ka me dalë, po është fytyra përbashkët, është një gjithë koreografia, gjithë pjesa, prandaj. Pasojat cilat ishin këti aksidenti? Pasojat në operim të gjurit, thyerje të kockës së gishtit, po maramendje në skenë, 2-3 herë, po kaluse. Sa ko dasht të mos valzoje? Sa ko, në fakt, ne kemi një gjithë të tilë, ne mundohemi me i arrit limitet, mundësisht me shty, e kemi edhe këtu mjekun që thëtë nuk ka mundësi, dush me bo pushim, po unë isha nga ta persona që edhe pse kisha kockën e gishtit të thyër, vazhdoja në punë më shku me një papuqe, e rëndësisht me një këmpë, nuk e përdorja këmpën tjetër e kisha. Që prapë se prapë vazhdoja me i bo të ushtrime, po dikur rrëth 2-3 muaj po. Në më thonë, doktor, që nuk pranove ke bo mirë. Se ke mund me pështu, me mbet me pasoja. Ne i dim ato pasoja se shpesh balafaqohëm në punën tonë përdiqme dhe... Faleminderit shumë për këto përgjigje. Faleminderit.